pamundësi e bejës për me bozidhe në rajon, po hop shteg deshëm zdeshëm për futjen në loj, për futjen tavolin edhe të shëbohës, ndoshta edhe ndonjë superfuqie tjetër botërore. Sepse mendoj që është, presidenti është më thotë që është në botën e madhe politike është një figurë shumë e vogël për me diktu futjen ose mos futjen shëbohës në këtë dialog, sa do të qeftitet për Kosovën. Mendoj që pikërisht dështimi i Bashkimit Evropian për me menaxhu këtë proces, tash 7-8 vite, i ka hop shteg inkuadrimit të bashkimit të shëbohës në këtë temë dhe i ka hop shteg pastaj edhe ideve ndryshme, shkëmbimi, sido që të quaj me eufemizma ndryshme, korrigjimi, marrja, japja.